pozicion oficiale. Nuk mund të vëmë qerën për para kaut. Belgjika s'ka një vendim për hapjen e negociatave. Për mes kësaj batute, kryeministri belg në krah të kryeministrit Edi Rama ka paralajmëruar Shqipërinë se do të na vëzhgojë deri në muajin qershor, kur pritet të jepet vendimi final nga Këshilli I Evropës për rekomandimin mbi hapjen e negociatave. Kjo shpjegon dhe arsyen se pse Belgjika ende nuk ka një vendim për sa I përket rekomandimit për Shqipërinë. Nuk mund të them tani vendim zyrtar, pasi Belgjika do të shprehet në qershor. Por ne dëshirojmë që të vazhdojmë përpjekjet për afrimin me Bashkimin Evropian, të thellohen reformat dhe të thellohen përpjekjet brenda Shqipërisë dhe të merren parasysh përgjegjësitë dhe zbatimi I reformave. I vetëdijshëm për sfidat e vështira që ka vendi, kryeministri Edi Rama tha se do të ishte mirë që politika të bëhej bashk dhe të lobojë për çeljen e negociatave. Ju e dini që unë nuk flas asnjëherë për opozitën në gjuhë huaj. Kështu që përgjigja ime shumë shkurt është që pyetja juaj s'ka nevojë për përgjigje, pasi patjetër do të ishte vërtet një gjë shumë e vlefshme nëse ajo do të ndodhte. Kryeministri Rama u pyet nga mediat belge edhe për sa I përket idesë së Shqipërisë së Madhe, duke thënë se kjo do të ndodhë në nëmbrellën e Bashkimit Evropian. Dua të theksoj me forcë se ka vetëm një gjë të madhe në të ardhmen e Shqipërisë, të shqiptarëve. Është Evropa e madhe me shqiptarët brenda. Qofshin shqiptarët e Shqipërisë apo të Kosovës, apo shqiptarët të gjithë rajonit në vendet e tjera ku ata jetojnë.